Me çështjen e reformës territoriale, edhe pse u angazhuat, u investuat shumë, duket se socialistët janë kundër dhe nuk duan të ndryshoj. Unë nuk e di nga doli deklarat e zotit Taulant Balla, në fakt nuk është asantar i Komisionit Reformës, bërë një deklarat politike, ndoshta të nxituar. Unë duaj që t'i lë punë Komisionit të Reformës Territoriale, t'i lë deputetëve atje që t'flasin dhe t'i japin rezultatet. Unë besoj që nëse e ka dëmtuar diçka këtë proces, kanë qenë deklaratat politike të nxituara, ashtu siç mund të ketë qenë ajo e djeshme. Atë njëta deklarata bën edhe në Komisionin Hetimor të Inceneratorëve, që do ta mbyllim, që nuk lejojmë dëshmitë, votuan dhe kundër dhe pastaj u rikthyen prapë. Kështu që besoj që kolegët që janë Komisionin Reformës Territoriale, që kanë marrë dhe kanë dëgjuar kryetar të bashkisë, ish-kryetar bashkisë, ekspert, kanë arritur në një konkluzion shumë të rëndësishëm, që reforma territoriale aktuale ka dështuar. Ka dështuar nga pikpamja financiare, për arsyet për cilat ajo u krijua, dhe së dyti nga pikpamja e shërbimeve. Kështu që është e nevojshme një reforme plot territoriale. Por nëse është majoranca kundër, si do ta bëni? Majoranca nuk është shprehur akoma në komision. Zoti Taulant Balla është shprehur përpara se komisioni të përfundoj punën e tij. Ta lëm komisionin të veprojë, të japi rezultatet e tij dhe të shohim. Nuk e paraqykoj dot votën të sigurisht antarëve të Partisë Socialiste, nuk e di votën, po di që komisioni është akoma në punë sipër dhe nuk ka përfunduar.